Zhurmë për të spostuar vëmendjen nga inceneratori i Tiranës se ka cilësuar kreu i rithemelimit në Partinë Demokratike, Sali Berisha, hapjen e kantierit të ndërtimit të një kulle në lulishten pas teatrit kombëtar të operas dhe baletit. Ai hodhi poshtë akuza që në këtë projekt të jetë përfshirë dhe djali i tij. E gjithë përpjekja është të krijojmë një zhurmë për të shuar flakt e djegësit të Tiranës që nuk ekziston. Sali Berisha nuk ka dhënë asnjë leje për asnjë kull. Ata që përpiqen të m'atribojnë mua, ata janë shpifarak të mirë. Së pari, së dyti, në qoftë se Edi Rama paska dhënë leje për Shkëlqen Berishën, duhet kesh humbur çdo mendje. Duhet bësh pifsi kalibrit. Lidhur me këtë projekt ka reaguar dhe kryetarisa apo zgjedhur i Partisë Demokratike Zyrtare Lulzim Basha, i cili shkruan se pastrimi i politikës përmes vettingut do t'i ndaloj këta të fundit të jenë në shërbim të oligarkëve dhe interesave kriminale. Ai bëri thirrje spak të nisetimet për kullën pas teatrit të operas dhe baletit. Mali korrupsioni në qendër të Tiranës, simbuluar nga omerta e bashkëfajsisë mafioze, është një kashillik ndaj të gjitha institucioneve që kanë për detyrë të mos lejojnë që Shqipëria të kthehet në një parajsë për pastruesit e parave dhe miqve të tyre në politikë, dhe nga ana tjetër e shndron vendin tonë në një ferr pandershmërie dhe pandoshkueshmërie për qytetarët që kërkojnë standarde europiane për të ndërtuar jetën e tyre dhe familjeve të tyre. Sipas Bashës, Shqipëria është kthyer në një lavatriçë të pastrimit të parave, e cila nuk dëmton vetëm ekonominë, por dhe trashëgiminë dhe hapësirën publike.